kalë në të një 5 ditë e jeri? 5 ditë, normalisht, këtu mund vje që në orën 6, mi afton të vinë të njëri pari, dhe pastaj gjithë afroheshin njëri pas tjetrit për të grumulluar dhe qëndrimin në verë ishte deri në orën 11. Dikush ditë edhe në xhiro, por masi u mbaronte xhiro vinin dhe dita nata mbrëmja u mbyllte këtu. Me grupe njerëzish ishin të gjithë njohur me njëri tjetrin, salutoheshin, miqësi e madhe, por secili qëndronte në grupin e tij. Shumë frekuentuara kanë qenë bordurat e dyqaneve që kemi pranë dy krahët e rrugës. Kaq u bën bezdishme nga si për sistemin, sa me njurët me meqeut i lynë me graso, që mostuleshin rimia, banorët, pra atje dhe dëdëronin të rinin këmë. Kjo ishte një gjë për të shmangur grumbullimet? Për grumbullimet dhe qëndrimet, pra, sepse dhe qëndrimet konsideroshin pak të rrezikshme, por duke justifikuar që këtu janë më tepër banorë, nuk mund t'i thonim pse rinë, pse qëndronë. Kështu që ishte edhe kjo, por një farë mënyrë edhe qëndrimi këtu nuk u shikonte me një lloj syri të mirë, pozitiv, sepse diheshin që grumullimet, koha, sistemi, brezi, kërkonte një lloj ndryshimi. Bisedat nëpërmjet sportit shpesh kaloheshin edhe një lloj preferenca, se kur ke një preferencë për një klub tuaj, sigurisht biseda rreth ti, pasi këtu janë bër biseda nga gjithçka. Këtu për filmat e rinj, filmat e vjetër, muzikë, art, sport, gjithçka, çdo ditë në harkun e 2-3 orëve këtu kaloheshin, këtu bisedoheshin. Diçka e veçantë kjo në fakt, sepse vërtet grumbulloheshin, pra përveç të ardhurit këtu të konsumuarit diçka, grumbullimet më shumë me çka më lexuar zhvillonin biseda artistike të rinjt. Këtu i kanë ardhur edhe për muzikën, kanë ardhur edhe për të shkruar, madje janë thurur këngë për kafeflorën. Pra, doja ta thoja, pra, një nga këngët e famshme e Krajkës. Po. Pasi Qeri Flora e kënduar nga Lindita Teodori, po. Pasi Qeri Flora pati buj atëherë. Pra, edhe jemi në vitet 72-73 apo jo. Pra për po, siç u kënodhe një këngë për Broadway-n, Rruga e Dibrës, po në festival nga Alfons Balliçi që këndoi në festival, Sherif Merdani, Agim Krajka i bori këngë pasi Qeri Florës. Që është edhe e famshme dhe e përshkruan edhe kur e dëgjoj, më rikthem, them bravo Krajka, më rikthen në atë lloj atmosfere, në atë lloj qëndrimi këtu, në ato tek ato kamariere që shërbenin. Po çfarë u shërbente i famshëm Ponçi? Po, se do doja të dija ma që konsumonit këtë kaqureli ishte Ponç pak me fërnet. Gjuhën popullore njësh kaqurel, kasatat, 25 lek kushtonin, 18 lek kushton të Ponçi. Kasata parfet, nga 25 lek ishin. Pra edhe, po këtu janë bërë fejesat. Për dashurinë. Këtu ka qenë pa sigurisht një pikë shumë e rëndësishme e dashurive të mëdha. Se do të them një diçka që Flora ka qenë rruga Durrësit, ky bloku këtu mund të qenë nga vendet me vajzat nga më të bukurat në Tiranë. Vajza, vajza moderne, vajza frekuentuese. Vajza moderne. Familjeve të mira, kishin dhe një mundësi financiare, një mundësi dhe për të veshur, një mundësi dhe për të transmetuar modën, prindër që dilnin jashtë, edhe që sillnin diçka për kohën, mjek, njerëz të lidhës që kishin një lloj mundësie, kanë qenë nuk mund t'i përmend dot se janë aq shumë sa nuk di nga ti ta përmend. Edhe figura të njohura? Të jashtëzakonshme. Po dhe Baçezela ka jetuar këtu. Pra, balerina, gjithçka. Kështu që dhe dashuritë këtyre kanë qenë famshme. Sepse këtu kur si thoi për brezin ton që meshkujt rrinin me blok për të parë, për të marrë mungesa, doli kjo, nuk doli kjo. Po kështu ishte edhe kjo, edhe puna vajzave që dilnin për të thonë që shiko, unë po dal, për të kriju një lloj xhelozie, për të ngacmu meshkujt që rrinin duke i parë, duke i shoqëruar, komente për ato. Pra ka qenë një kompleks, një tërsi e madhe edhe në këtë drejtim. Meshkuj shumë pashëm, djem aktiv, energjik, pra për gjithçka. Gjoja parë që do ishte bicikleta më e bukur, do ta kishte njëri nga këtu, motorin që u do përdorte, do kishte njëri nga këto, edhe grumullonin, diskutonin, pra se jemi në vitet 73, 74, kur nuk ka hapje çdo gjë, ka një lloj takimi gjithë rinisë shqiptare. Përgjithësi, sepse jemi në qendër. Nuk mundet që të kemë pak pikat larta, por s'kan qenë frekuentuar se jemi në qendër apo jo. Mjafton një pak të kaloje, do krijonin shumë shpejt miqësi këtu. Gjithë frekuentonin, vinin. Meshkuj që ndronin, femna, jo, kalonin sigurisht, dhe i dieshin gjithë oraret, një farë mënyrë u frekuentohet edhe ora 1 e drekës, sepse kush mbaronte mësim në orën 12,
kush kishte 5 orë, 4 orë, 5 orë, do të vinte këtu për të pritur vajzat që kalonin, do vinin nga Gjemal Stafa që do kalonin, o nga Sami Frashi që do kalonin, që do vinin këtu. Pra, ishte një lloj, unë s'mund të tregoj sa dashurie, sa njerëz janë martuar pikrisht nga këto lloj takimesh, nga këto lloj kontaktash, nga këto lloj njohje, pra nga afër, nga larg, duke pritur, duke përcjellur kësaj natyre.